Pas ndeshjes së Tërbunit Mirdita ta kemi mbyllur me fitoren e Pukjanëve 3-0, një dervis me komentatorin e mi njohur Pukjan Gani Pema. Pema, një përshkrim me i shkurtër për takimin e sotëm. Është e vërtet, kjo Tërbuni në fazën e dytë ka gjithë një rritje, ka 9 fitore, si të mbës në 4 të fundit ka 4 fitore dhe i prazim. Kurse ndeshja e sotme, u pritë shumë interes, sepse ndeshjën e si ishtë në nërë në pishin, ishte u do prazim Tërbuni. Kjo ishte thonë se sepse ekipi Tërbuni si në të rikthehet përsëri nga tuaj e parë. Kurse ndeshja sot ishte veçantë se një shkodran si Dinis Joke shënon edhe dy gola për herë të parë për ngjyrat e ekipit Tërbunit. Ku mund të thotë se Tërbuni është në rrugë të marrë të rikthehet përsëri aty ku kanë kaluar në parë sezonin e kaluar. Për momentin Tërbuni është në vendin e katërt në renditjes. Si do tjetë armja në javët e vazhdimshme? Si mas formulës të federatës që kanë ndryshuar, domethënë nga vendi 2 deri në vendin 5, 5 ekipet të lozin play-off dhe të lozin me ekipet e jugut, kur të vinë ndeshjet play-offit, të lojnë me vendin e ty të kategorisë së parë, kusht të sënojnë në kategorinë e parë dhe kusht në kategorinë e dytë të dalin në kategorinë e parë përsëri. Dhe më kjo është një shans i Tërbunit që të ndeshjet e play-offit nga vendi 2 deri në vendin 5. Ju thatë edhe më herët që Tërbuni kërkon të ngjitet më lart, është një skuadër me shumë traditë që ka luajtur edhe në Super League. Pa është vërtet. Besoni se do të jetë vitin e ardhshëm në kategorinë e parë dhe pse jo pas 2 vitesh në Super League? Po rëndësi ka të jenë me këmbë dok për ndeshjet edhe ndeshjet e ardhshme të vinë, në rast se ekipi i Tërbunit del në kategorinë e parë përsëri dhe se nën përsëri të dalin në Super League ashtu si në 2016, si ishte një entuziazëm për të parë që Tërbuni përkeq Super League, pse jo të përsërisin përsëri 2016 të jetë pjesë e Super League. Ndeshja e ardhshme për Tërbunin ku do të vetë? Ndeshja e ardhshme është tepër e vështirë ku të gjithë stafi drejtues dhe në krye kryetarit bashkisë dhe menja është në luz në Kavoj me luzin 2008 që është në vendin e tretë. Në rast një fitore me luzin me ekipin e luz 2008, Tërbuni është shumë afër play-offit për të dalë në kategorinë e parë. Kolego Pema, faleminderit për intervistën dhe suksese Tërbunit. Faleminderit për ju, sukses.